Antarësimi i Suedis dhe Finlandës në NATO do të ishte një gabim i dy vendeve skandinave për të cilat Moska nuk do të mbajë përgjegjësi. Kështu u shprehur zëvendës ministri i jashtëm rus Sergei Ryabkov, i cili shtoi se situata ushtarake do të bëhet më e paparashikueshme. Nëse Stokholmi dhe Helsinki hynë në NATO, niveli i përgjithshëm i tensionit ushtarak do të rritë dhe do të ketë më pak parashikueshmëri në këtë fushë. Është për të ardhur keq arsyeja apo sakrifikohet për disa ide fantazme se çfarë duhet bërë në situatën aktuale. Suedia ndoqi iniciativën e Finlandës për të vendosur për të antarësuar në aliancën e NATO-s. Pranimi i dy vendeve skandinave kërkon miratimin unanim të 30 vendeve antare ekzistuese, përfshirë Turqinë, e cila ka dhënë sinjale se mund të vendosë veton për mos antarësimin e tyre. Finlanda dhe fqinjë i saj Suedia qëndruan jashtë NATO-s gjatë luftës së ftohtë, por qeveritë në dy vendet nordike kanë thënë se kanë rishqyrtuar qëndrimin e tyre pas nisjes së agresionit rus në Ukrainë në fund të muajit të shkurt. Moska, e cila ndan një kufi për 1.320 km me Finlandën, ka pretenduar se vendosja antarve të NATO-s dhe armëve të tyre strategjike pranë Rusis shkel parimin e sigurisë. Moska kërkon që as bloku dhe as ajo vetë mos lejohen të forcojnë sigurinë kundër njëri tjetrit.